Por ne nuk votuam atje. Mos po tentoni, zonja Gjulameti, jo ju personalisht, por mos po tentoni që t'ja mbyllni gojën opozitës, opozita atë ka, denoncimin. Le të vijojnë me denoncimin. Një gjë është denoncimi. Zoti Saljani. Po aty nuk po flasim sepse dikush u denon, sepse kam ndjekur pakës edhe diskutimin e kolegëve të ndryshëm të mi të opozitës në media. Tu nuk po flasim për një denoncim i cili bëhet publik dhe dënohesh për denoncimi. Tu po flasim për fabrikimin e një kallëzimi të rrem. Pra janë dy gjëra komplet të ndryshme. Unë nuk dua ty në cilësinë e një eksperti jurist për mënyrën se si, por kaq së paku diferencën e bëjmë. Nuk po flasim që dikush u kallëzua dhe u dënua më pas sepse bëri një kallëzim, një denoncim publik. Po flasim për një kallëzim të rrem. Që në këtë aspekt janë dy gjëra tërësisht të ndryshme. Nëse më pyet në aspektin personal, patjetër për çdo koleg unë ndihem e keqardhur nëse do duhet përballen me drejtësinë dhe të arrit deri në pjesën e të dënuarit. Por nëse flasim për përgjegjësinë që duhet të ketë çdo deputet i Kuvendit të Shqipërisë, po jo vetëm ata, çdo person publik, përgjegjësia është përgjegjësia politike, por dhe publike, mbi atë çfarë themi dhe mbi qëndrimet që mbajmë. Në aspektin konkret, kallëzimi rrem është një vepër penale e cila dënohet. U dënua, kaloi në vendim të formës prerë, tani pyetja që un kam, pse Kuvendi duhet të kthehet në arenë? Është formë reagimi. Formë reagimi ndaj kujt majorancës? Po pushteti, drejtësia nuk është pushtet as ekzekutiv, as legjislativ. Është pushteti tret. Po flasim për një tjetër pushtet, pse duhet të kthehet aty? Pse jemi votuar? Jemi votuar për të djegur karriket? Jemi votuar për të ndezur sallën, jemi votuar për të dëmtuar njëri tjetrin, apo jemi votuar për të përballur idet dhe të përballim alternativat. Sepse lideri i opozitës mbahet në arrest shtëpie, sepse një deputet i Partisë Demokratike përfundoi në burg, sepse një tjetër lider i opozitës është në hetim nga SPAK, për një tjetër lider të opozitës hapet një çështje pas shumë vitesh përsëri në SPAK, ndërkohë që kur kërkohet hetim për një deputete socialiste, mbrohet nga kolegët e saj në parlament. Atëherë, gjë e parë, nuk po flasim për gjëra që mund të jenë paralele. Po flasim për zotin Berisha, unë nuk mendoj se është rasti për të përmendur faktin pse është. Drejtësia po bën punën e saj, është arrest shtëpie derisa thot vendimin e fundit drejtësia, nuk duhet askush prej nesh të arritë të krijojë opinione mbi se si janë duke hetuar apo se si do të japin vendimin. Kemi punuar gjithë së bashku, kemi votuar gjithë së bashku që të kishim një drejtësi të pavarur. Pse sot ne duhet të arrim të analizojmë, të japim opinione dhe të kundërshtojmë vendimet e drejtësisë? Punuam gjithë së bashku për këtë gjë. Unë s'besoj që duhet të jetë ndryshe qëndrimi kur flitet për kolegët e mi të socialistëve dhe për kolegët e mi të opozitës. Nuk kemi bërë ndonjë qëndrim ndryshe ne kur është folur për të gjithë kolegët e Partisë Socialiste. Nuk keni patur ju nëpër media, nëpër banaqe, kolegë të mi të anës së socialistëve që të kenë anatemuar vendimet e gjykatës, absolutisht. As ata që kanë qenë të dënuar janë përballur të vetëm, nuk kanë dalë që të presin që të kenë mbështetjen e Partisë Socialiste apo të përdorin Kuvendin e Shqipërisë si arenën e boksit për të cënuar ato që janë interesat e Shqipërisë. Unë besoj që qytetarët nuk i intereson kush nga ne në cilësinë e një individi përballet me drejtësinë dhe se si përballet me drejtësinë. I intereson se çfarë dhe si i përfaqësojmë në atë që është tempulli i demokracisë, në mënyrën se si ne përballim alternativat dhe më pas është pikërisht sovrani që voton nëse e kemi mirë apo e kemi gabim, nëse kemi marrë vendimet e duhura apo kemi marrë vendimet e gabuara. Unë nuk dua që të hyj që të bëj analizat e zotit Saljani pse e bëri, sikundër nuk kam bërë as të kolegëve të mi për vendimarrjet e tyre. Po kur bëhet fjalë për atë çfarë ne jemi votuar, duhet të jemi komplet ndryshe. Sot pritet që ne të hapim, të kemi mbledhjen e dytë për hapjen e negociatave për kapitujt e ndryshëm. Është rësisht e pavend që të shikohet ai zjarri. Nuk është as në imazhin e Shqipërisë më të mirin mundshëm që të shikohet zjarri në parlamentin shqiptar. Nuk është gjë. Dhe mbi të gjitha, zjarr ka kudo, zjarr ka kudo, po zjarri nuk është në... Se ka patur edhe një shprehje, ka edhe skenare filmash, po... Po, ka patjetër, po nuk është në tempullin e demokracisë. Në tempullin e demokracisë përballen idet, nuk përballen muskujt. As nuk përballen me shishe benzine, të cilat pikërisht mund të krijonin dhe njerëz të ishin të dëmtuar, sekondër e keni parë me atë çfarë ndodhi me shkatrim karrike, goditje të kryetares kuvendit e shumë kolegëve midis nesh. Dakor, disa skenare po mendohen nga opozita për nesër. Ju do të shkoni në parlament nëse përsëriten këto skena?
do vjojmë bëjmë punën tonë. Ne jemi votuar për të vazhduar punën tonë. Ata kanë vendosur një rrugë tjetër. Mendojnë që mund të sjellin një rezultat ndryshe edhe pse përsërisin të njëjtat veprime. Kanë vite tashmë që përsërisin të njëjtat veprime, kanë vite tashmë që sa herë para zgjedhjeve ngren tensionin politik dhe publik, fillojnë me përballje, në fakt pasaj drejtohen kutive të votimit dhe shikojnë që nuk kanë qenë alternativë dhe marrin dështimin e radhës, rikthehen përsëri në të njëjtë avë. Politike e re nga njerë fytyra të reja po avazi vjetër. Dakor, Zoti Saljani nuk ka qënë, të pak të nuk ishte komanduar për zonën tuaj, apo qarkun ku ju jeni deputete, ishte në Elbasan, ka patur edhe deklarata të tipit që i trëmbeshin Saljanit në Elbasan. Shiko, unë kam qënë në Pogradec në zjedhjet 2021-shit. Nuk jam në Pogradec që 6 muaj mbas zjedhjeve, për asyje të reorganizimit të partisë, jam në Tiranë. Okej. Jemi përballur në 2021-shin, e kemi parë, nuk i trëmbemi, nuk i trëmbet njeriu përballjes. Ata që bëjnë të tilla skena i trëmbën përballjes. Ne kemi vajtur, duhet shkojmë shkojmë tek qytetarët me realizimin e premtimeve, me atë çfarë kemi bërë, po mbi gjithatë atë çfarë duhet bëjmë. So, nuk jam koshente që nuk kish bërë gjithçka, ka shumë për të bërë. Shqipëria është një vend që për shkak të një tranzicioni shumë gjatë ka shumë elemente të cilët do duhen të ndryshohen, sikur duhet ndryshuar politika, duhet ndryshuar mbi të gjitha mentaliteti. Dhe priten që të bëhen shumë gjëra. Ku shkojmë te qytetarët, ne shkojmë atë çfarë kemi bërë, përballemi me ta dhe në fund marrim vot besimin për atë çfarë kemi bërë mirë, apo dhe më pak besim për atë çfarë nuk e kemi bërë mirë, apo edhe për atë çfarë do duhet të bëjmë. Zotin Saljani jemi përballur në Korç dhe ju e dini fare mirë që në drejtimin e Zotit Peleshi që ishte drejtuesi politik, unë kam qenë deputete, kam qenë dyta jo e para, nuk kam qenë drejtuese politike. Ne arritëm të marrim mandatet për Partinë Socialiste të gjashta, kështu që në këtë aspekt nuk e di se çfarë do duhet i trëmbeshim përsëri kur e treguam dhe në 2021-shin që vazhduam të marrim më shumë mandate nga ç'kemi marrë. Dakor. Dhe mbështetje. Dhe në vot, por edhe në mandate. Pas rezultatit të 2023-shit për Kavajën, megjithatë, meqense jeni në Tiranë, do të jeni pjesë e listës së Tiranës, besoj. Besoj që po. Tani, çështja e listave është një moment fundor. Unë vjoj të bëj punën time, jam në 104. Kemi shumë element për të cilët do duhet të punojmë në një sinkate, duhet ndryshuar, kështu që sepse Tirana nuk është më ajo Tirana që ka qenë dikur. Terren i njohur apo i panjohur për ju? Është terren i njohur për mua, kam qenë në dy palë zgjedhje atje, do jem edhe në zgjedhjet e treta, në 2023-shin isha përsëri, kështu që bie 3 zgjedhje kam qenë atje, jam përsëri. Zonë e vështirë, por zonë unike, për nga ajo çfarë përfaqëson. Është pikërisht një Tiranë e vogël, sepse janë nga gjithë trevat e Shqipërisë, nga gjitha qytetet që ndër vite kanë vendosur që të krijojnë jetën e tyre në Tiranë, kështu që një kombinim ndërmjet urbanes edhe zonës të cilës nuk është dhe aq urbane, por fal atyre investimeve të mëdha që janë duke u ndërmarrë, po kthehet në një pjesës të bukur të Tiranës. Pastaj emri Blerina Gjylametit në listën e hapur apo të mbyllur, sa problem do të jetë pas 3 mandatesh në kërkim të mandatit të katërt? Unë besoj që ai diskutim që ka bërë kryetari i partisë, kryeministri mbi të gjithë ata që kanë disa mandate që do duhet të jenë në listën e hapur, është edhe një lloj vendimi i duhur. Ne kemi një lloj avantazhi për shkak të asaj çfarë kemi bërë ndër vite dhe angazhimeve që kemi marrë me qytetarët, premtimeve që kemi mbajtur, kështu që një lloj avantazhi për kundrejtërinjve. Që besoj që ky lloj avantazhi